Filmi kosovar Shok me regji dhe skenar të Xhemit Donau, që nuk ka arritur të shpallet fituesit çmimit prestigjioz Oscar në kategorinë e filmit më të mirë të shkurtër, live action short film. Në këtë kategori triumfoi filmi i shkurtër irlandez Stutter. Shok është filmi i parë kosovar që arriti të fitojë një nominim për çmimin Oscar, duke shënuar kështu një arritje të madhe në historinë e kinematografisë së këtij vendi. Ngjarja në film zhvillohet gjatë periudhës së luftës në Kosovë, ndërsa dy shok vënë në provë shoqërinë e tyre gjatë luftës për mbijetesë. And the Oscar goes to Leonardo DiCaprio. Në natën më të rëndësishme të filmit në botë, Leonardo DiCaprio mundi më në fund të fitojë çmimin për aktorin më të mirë për lojën e tij në filmin The Revenant. Ky ishte nominimi i tij i 5 për çmimin Oscar në këtë kategori dhe kjo është era e parë që i del fitues. Nga ana tjetër, Brie Larson fitoi çmimin për aktoren më të mirë për rolin e saj në filmin Room, ndërsa Alejandro Iñárritu u shpall regjizori më i mirë për filmin The Revenant. Në ceremoninë e 88 të ndarjes së çmimeve Oscar, filmi fituesi mbrëmjes si filmi më i mirë u shpall Spotlight.